dy vëllezër që po udhtonin me motorru përfshin në një incident të dielën e 2 tetorit 2022 në autostradën Durrës-Tiranë në vendin e quajtur Kogjas. Në fillim u krijua përshtypja se ngjarja kishte të bënte me një aksident rrugor dhe konfliktin e lindur më pas, kjo dhe për shkak të dhënave paraprake. Rreth orës 12 të mesditës, dy vëllezërit Gentian dhe Indrit Beqiraj, që po udhtonin me një Piaggio me targa AI 724, janë goditur në lëvizje nga një mjet me ngjyrë të zezë me targë 117 të pa identifikuar qartë. Pas goditjes në vendin e ngjarjes është afruar dhe një automjet tjetër, dhe persona që kanë dalë nga mjeti kanë nisur të dhunojnë dy vëllezërit. Më pas, ju kanë marrë 3 telefonat personal dhe njërin prej vëllezërve, Indritin, e kanë futur me forcë në makinë. I trembur nga rëmbimi të vëllait, Gentiani ka njoftuar policinë e Durrësit. Në vijim, gjysëmore pas marrjes së njoftimit, Indrit Beqira ishte lënë i lirë dhe është paraqitur vetë në policinë e Durrësit, ku ka rrëfyer dhe gjithë ngjarjen e ndodhur dhe dyshimet që ai kishte. Në kuadër të veprimeve të theluara, të kryera në vijimësi, si dhe atyre të kryera gjatë 2 ditëve të fundit, nisur dhe nga konflikti mes dy vëllezërve me disa persona të tjerë, u bë e mundur zbardhja disa ngjarje kriminale, si dhe qëllimi konfliktit të ndodhur më datën 2/10/2022 në autostradën Durrës-Tiranë, ku disa persona me automjete kanë goditur motocikletën e dy vëllezërve GB dhe IB dhe më pas kanë marrë me vete njërin prej tyre për disa minuta. Në sajt të veprimeve të shpejta, reagimit dhe presionit policor, personat që kishin marrë në automjet shtetas imi B, në pamundësi për të dalë me automjet nga perimetri rrethimit policisë, e kanë lënë në rrugë shtetas imi B, kanë braktisur automjetin dhe kanë mundur të largohen në këmbë. Nga tërësia e veprimeve hetimore dhe proceduriale, u bë dokumentimi plot i kësaj ngjarje dhe identifikimi autorëve të saj. Është vënë në pranga një prej autorëve dhe janë shpallur në kërkim 3 të tjerë. Gjithashtu, u sekuestruan mjetet e përdorura në këtë ngjarje. Në automjetin me të cilin është marrë peng shtetasi IB, janë gjetur dhe fiksuar prova biologjike. A mund të më thoni nëse arritët të identifikonit ndonjë nga personat nga dialekti, çfarë gjuhë përdornin? Dhe a mund të identifikoni nëse ata ju paraqiten për njohje? Nuk arrita të identifikoj asnjë nga ata persona. Tiparet i kishin sy a thash më sipër, si dhe veshje që mbanin në atë moment. Ishin racë bardhë dhe nga gjuha ishin të Shqipërisë mesme dhe të zonës së Sukthit. Po ti shikoj me foto, edhe mund të identifikoj. Mjetin arritët ta shikonit në targa apo që të kishte ndonjë gjë të veçantë? Targën nuk ja pash. Mjeti ishte tip BMW ngjyrë zezë, tipi X3. Sedilet ishin lëkurë me shinë e zezë, nuk kam vërejtur ndonjë gjë të veçantë tjetër, pas isha i tronditur dhe i trembur nga ajo që më ndodhi. A keni ndonjë dyshim lidhur me autorët e kësaj ngjarje? Nuk kam asnjë dyshim, nuk i kam njohur dhe nuk kam asnjë problem me personat që kanë lokalin tek Tratoria, lokal që në fakt e ka Landi Muaremi, që e thërasin Rumi. Por që nuk e njoh personalisht dhe që kam parë foton e tij vetëm nëpërmjet televizorit. Nuk kam ndonjë problem me këtë shtetas. A mund të më përcaktoni kohën që ju mbajtën në mjetin e tyre, shtetasit që ju morën në makinë? Ka qenë një kohë rreth 20-30 minuta, sa na bëri rruga dhe pjesa që ndenja me ata dy djem jashtë. Më liruan vetë dhe nuk kishin ndonjë qëllim përfitimi apo qëllim tjetër, vetëm doni arsye pse kisha shkuar tek lokali. Thank you.
Dëshmia e Indrit Beqirajt në polici për këtë incident hapi kutinë e Pandorës, duke zbuluar një grup të dyshuar vrasësish me pagesë dhe porosi të dhëna për të kryer eliminime fizike në Tiranë dhe në Durrës. Organizuan dhe finalizuan operacionin e policor të koduar porosici. Në vijim të jetimeve të teluar, të njësura më parë nga policia Durrësit në bashkëpunim me prokurorin, ka rezultuar se personat arrestuar në bashkëpunim me njëri tjetrit kanë vepruar në formën e grupit strukturuar kriminal që nga vitit 2021 dhe në vazhdim. Por Indrit Beqiraj nuk ka dhënë shumë sqarime përse kishte vajtur më parë tek lokali i Rrumit në Sukth, ndërsa gjatë dëshmisë ka vendosur të bashkëpunoj duke deklaruar vetë përgjegjësi dhe përfshirje të tij në ngjarje kriminale. Ai ka sqaruar fillimisht se së bashku me vëllain e tij Gentian Beqiraj dhe shtetasit Ilirian Feçi dhe Kevin Suçi, duke bashkëpunuar të katërt me njëri tjetrin, të nxitur dhe më pas nga Flamur Beko, kundrejt pagesës nga Kasandër Noga, kanë marrë porosi për të vrarë Geron Hasanbelliun dhe nipat e tij. Në këtë moment, hetuesit nisën procedimin penal dhe filluan operacionin me emrin porositësit. Shtetasit e arrestuar GB dhe IB në periudha të ndryshme kohore janë kontaktuar nga shtetasi me inicialet KZ dhe IF për llogarit të shtetasit KN kundrejt pagesave që variojnë nga 50.000 deri në 150.000 euro për të kryer vrasjen e një shtetasi dhe një përve të tij në qytetin e Tiranës, si dhe për vrasjen e shtetasit AM në qytetin e Durrësit. Në dëshmi shpjegohet se si Indrit Beqiraj dhe vëllai i tij u kontaktuan nga dy persona për të kryer vëzhgimin me qëllim më pas vrasjen e Geron Hasanbelliut. Dy personat me të cilët mbante kontakte Indrit Beqiraj janë Ilirian Feçi dhe Kevin Zeneli, ose i njohur ndryshe si Kevin Suçi. Ky i fundit, sipas dëshmisë, mbante kontakte direkte me porositësin dhe financuesin për vrasjen e Geron Hasanbelliut. Porositësi, sipas Indrit Beqirajt, ishte Kasandër Noga, tashmë i arrestuar në Belgjik. Ky i fundit do të paguante 100.000 euro për këtë ekzekutim. Kasandër Noga dhe Geron Hasanbelliu ka një histori 22 vjeçare hakmarrje mes tyre. Në muajin korrik të vitit 2021, shtetasi Ilirian Feçi, me origjinë nga Kavaja, banues në Durrës, Tekura e Dalanit, banes me qira, person me të cilin ka kohë që njihen dhe që me të më ka prezantuar shtetasi Arjan Rapi, banues në Durrës, i cili aktualisht ndodhet në burg për vjedhje, ka filluar të më takoj dhe të më pyes shpesh herë që si mund të bëj një vrasje me makinë apo me motor, duke më kërkuar mendim si ai mund të realizonte një vrasje dhe që donte të vriste një person në zonën e Laçit apo të Mamurrasit, ku duke më dhënë një identitet të këtij shtetasi, por që ky person ishte në asmërir dhe rinte gjithmonë i mbyllur në banesë, dhe sipas Ilirianit, ai nuk kishte dalë nga shtëpia, dhe kur i kishte vdekur djali i tezës. Më ofroi vlerën e 100.000 eurove për të vrarë shtetasin Geron Hasanbelliu. Këtë emër ma tha më vonë, kur mora punën për sipër. Sjaroj se shtetasin Geron Hasanbelliu e njohë si fytyr. Iliriani më ka treguar me foto, dhe ai më ka thënë që këtë shtetas kam dashur ta vras bashkë me Alban Skonjën dhe Kevin Zeneli, i cili në fakt mbiemrin e tij e ka Suçi, me origjin nga Burreli dhe ka ndryshuar mbiemrin pas martese me një vajzë nga Durrësi, të cilën në fakt nuk e njohë. Geronin sipas Ilirianit e ka ndjekur 2-3 herë me motor, por i ka ikur, ku me motor ka qenë Iliriani dhe Kevini, dhe që Geroni ju ka ikur. Këtë vrasje këta shtetas do ta bënin për llogari të Kasandër Nogës, ku palët janë në asmërim me njëri tjetrin. Këto muhabete mi ka thënë së bashku të dy, si dhe veç e veç. Iliriani dhe Kevini
Më kanë thënë që gjatë gjithë kohës që ndiqnin Geronin, kanë qenë në fier dhe kanë shpenzuar shumën prej 20.000 eurosh dhe nuk donin të merreshin me këtë punë, pasi dhe Alban Skonja ishte tërhequr larguar nga ata të dy. Këtu, Iliri dhe Kevi kishin komunikuar dhe kishin menduar që këtë punë të ma ofronin mua. Me këtë shtetas jam takuar tek lokali Varka, ku me mua ishte edhe vllai im Gentiani, i gjendur në kushtet të vështira ekonomike dhe pa para, e kam pranuar atë punë pa menduar fare. Gjatë kohës për para se të më tregonin foton, më ka dërguar Iliri dyer në fier, me një makinë tip Volvo, tipi vjetër S40 me portopagash, ku më ka dërguar tek një lokal tek burgu i Firit, ku rrinte Geroni, dhe tek Banesa, ku rrinte me qira Geroni, në fier, tek ura e sheqit, then djathtas në atë zonë një banes private trekaqe. Geroni në fakt me origjinë është nga patosi i Firit. Nuk e kam njohur më parë. Sqaroj se në fier kam qenë unë, Iliriani dhe vllai im Gentiani, dhe në këtë fazë ka qenë koha që ishim në pjesën e njohjes të terrenit dhe të vendeve ku qëndronte ky shtetas. Në asnjë rast nuk e pam dhe ktheheshim në Durrës. Ndërkohë Iliriani dhe Kevini kanë mësuar se Geroni qëndronte në Tiranë tek zona e Don Boskos, tek një lokal që quhej Focus. Më kanë takuar mua dhe vllain dhe na kanë marrë me makinën Volvo, si dhe me një makina Audi A4 që kishte Kevini me qira, dhe kemi ardhur në Tiranë, ku na kanë çuar tek zona që rinte. Pastaj unë shpreha mendimin se duhej një shtëpi afër, dhe gjendur në këto kushte edhe pse kishim shpenzuar shumë para. Më dha shumën 2000 euro që të merja një banesë me qira në Tiranë. Kemi marrë banesë me qira në zonën e Jordan Misja, afër lavazhit 313, te burgu, ku personin që ja morëm nuk e njihja, dhe e kam gjetur në gazetë. E kam marrë për një muaj, ishte banes private dykatëshe, ku kemi qëndruar në katin e parë. Kemi qëndruar një muaj aty. Indrit Beqiraj dëshmon se Geron Hasanbelliun e kishin parë që frekuentonte një lokal në zonën e Don Boskos në Tiranë së bashku me nipat e tij. Për të vëzhguar lëvizjet e shënjestrës, vëllezrit Beqiraj kishin marrë një shtëpi me qira në rrugën Jordan Misja, pra një lavazhi afër burgut 313. Pozicioni gjeografik i banesës ku qëndronin u mundsonte atyre që për pak minuta me makinë duke kaluar për mes rrugicave të dilin direkt në lokalin ku shkonte Geron Hasanbelliu. Por një ditë kur shkuan për të vrarë nipat e Geron Hasanbelliut, Indrit Beqiraj shprehet se ata ishin larguar. Për mos realizimin e detyrës, Indrit i thot se Kevin Suçit ju justifikua duke i thënë se ishte bllokuar arma dhe nuk ishte mundur të qëllonte. Iliri më kërkonte me insistim se kur do ta realizonin punën. I gjendur në këtë presion, i thash që të martën e kam tërës dhe se do e gjuaj të mërkurën. Atë ditë që po bënim këtë bisedë ishte ditë e hënë. Iliri më thoshte se kur do ta gjuash, duke hyre Marta apo duke dalje Marta. I dhash ditën e mërkur pasi të dalje Marta. Kan ikur të hënën pas dite, dhe kan ardhur ditën e mërkur në mëngjes dhe në atakuan. Atë ditë në mëngjes, ka ardhur dhe Geroni dhe ka pirë kafe. Pas dite pritëm që të vinte Geroni, por nuk erdi. Të gjendur të katërt në këtë alarm, kemi dyshuar tek njëri tjetri. Dhe nga biseda kemi dyshuar se tradhtari ishte Ilirian Feçi, pasi ky kishte një shok në fier me emrin Platon. Mbi emrin nuk ja di. Që njihte edhe Geronin dhe dyshuan se ky shtetas e ka shitur këtë punë dhe prandaj na u largua Geron Hasanbelliu. Ne e largua Ilirian Feçin duke i thënë të tre në një lokal në Durrës që ne e kemi mbyllur këtë punë. Kjo gjë ishte për të larguar Ilirian Feçin. Bashkë me Kevin, kemi lëvizur për në drejtim të Tiranës dhe dy javë ku ndërkohë Kevini, për kryerjen e kësaj vrasje, më kishte dhënë dhe dy armë. Një pistole suedeze tip Grand Power, me silenciator, dhe tjetra ishte Beret PX4. Arma e parë ishte manovër, por që ishte përshtatur dhe modifikuar tyta, dhe ishte kthyer në armë funksionale. Këto armë i mbaja tek banesa që kemi patur më qera. Kur lëviznim nuk i mbanim armët me vete. Kevini na kërkonte që t'i mbanim me vete dhe të rinim gati.
Gjatë kësaj jave nuk e pam Geronin fare, por pam nipat e Geronit, që na vinin para mbrapa dhe të gjendur në këtë situatë, Kevi komunikoi me aplikacionin Sinjal, me shtetasin Cassandra Noga, që ishte jashtë vendit, dhe që në telefon Kevini e kishte vendosur me emrin Fratello. E na thoshte që ai ishte në Spanjë dhe ky ishte edhe personi që paguante parat për kryerjen e kësaj pune. Dhe thotë që me që nuk po gjeni Geronin, qëlloni nipat. Dhe kishte thënë që ju japim çunave dhe lek dhe çfarë janë. Për realizimin e kësaj veprimtarie, dy vëllezërit janë paguar paraprakisht në shumë prej 6000 euro. Fillimisht ata kanë siguruar kushtet e nevojshme për kryerjen e vrasjes, si armë zjarri, automjetet, motociklet, kanë marrë me qira imbanes në afërsit të objektivit. Në lidhje me objektivin e parë për cilin ishte marrë dhe porosia, për një shtetas dhe një prit e ti, ishte planifikuar që vrasja të bëjë në zonën e Don Bosco's Tiranë. Pasi, kjo shtetas frekuenton të një lokal të saktuar në këtë zonë. Pavarësisht porosis dhe planifikimit, shtetasit GB dhe IB nuk kanë kryer veprime aktive në këtë ngjarje. Kemi ndjekur nipat, ku për se cilin, nga Cassandra do të paguë shuma prej 50.000 euro. Dhe ju vum nipave pas, e po i ndishnim, por nuk po gjeni momentin pasi ata lëviznin me makina dhe ne ishim në këmbë. Ne jep lekët Kevini për të blerë një motor dhe ne kemi blerë një motor pa letra në Durrës tip scooter 125, që ta përdornim për punë. Pas disa ditës dhe shumë informacione që na vinin se ku ishin nipat, jemi nisur nga Durrësi për në Tiranë, tek zona e Don Bosco afër spitalit ushtarak. Tek lokal Focus, por kur erdhëm aty ata ishin larguar me makinë dhe nuk arritëm t'i kontaktojmë. Ne rinim në Durrës, ku në banesë mbanim armët pistoleta të dhëna nga Kevi, për realizimin e vrasjes. Pasi nuk realizuam ngjarjen dhe jemi kthyer në Durrës, kam komunikuar në telefon me aplikacionin Sinjal, me Kevin, dhe i kam kërkuar të vinte në Durrës të takoheshim. Kevi ka ardhur dhe i thash se kam qelluar për mungesë arma dhe i kërkoi llogari për armën, duke i thënë se nuk janë të rregullta, se më kanë ngjecur predha brenda dhe të kam thënë edhe më parë që janë armë manovër të përshtatura. Kevi në fillim tek lokali Fontana në Durrës tha që nuk ka mundësi dhe unë i thash që hajde të shkojmë ta shohim. Shkuam dhe e pam armën që në fakt plumbi i kishte ngjecur brenda. Dhe ja kam nxjerrë medalit dhe çekiç, gjatë kohës që ne po nxinim plumbin. Kevi bëri video dhe ja dërgoi Cassandrit. Nuk e di se çfarë kanë komunikuar me njëri tjetrin, por që Kevini më tha që Cassandri do të na dërgonte shumën prej 10.000 eurosh. Gjatë kësaj kohe, Kevi iku në Kroaci pasi do bënte dokumente për vete dhe mua më erdhi një shumë prej 4.000 eurosh, që më solli një person që u prezantua si nipi Cassandrit, me një makinë sa të zi. Më tha që këto para janë nga Cassandri dhe nuk e di pse ti ka sjell. Nuk më tregoi se kush ishte, por që lidhjen e tij me mua e bëri Kevi suçi. Dhe më thot merri parat, janë kafe për vete dhe blej ndonjë armë nëse të duhet për punë. Kevi gjatë kohës ishte në Kroaci dhe kur vjen nga Kroacia, më tregon që kishte marrë një punë tjetër për të vrarë Arben Mërkurin, por nuk ja dinte emrin dhe i thoshte Ben Maneci. Në datën 4 janar të vitit 2022, në Don Bosco ndodh një masakër me një të vrarë dhe 4 të plagosur. Plumbat lanë të vdekur Erion Çelën 35 vjeç, të plagosur vëllain e tij Blerim Çela 28 vjeç, dajen e viktimës Edmond Croj 41 vjeç, 19 vjeçaren Azbi Selimaj dhe shtetasin Arben Dani 46 vjeç. Ngjarja kishte ndodhur pikërisht në lokalin ku Kevin Suçi dhe dy vëllezërit Beqiraj vëzhgonin dhe kishin informacionet se aty ulej për të pirë kafe Geron Hasanbelliu dhe nipat e tij. Por kishte ndodhur vrasja e gabuar. Shënjestra ishte ngatruar. Viktima dhe të plagosurit ishin të pafajshëm dhe nuk ishin lidhje me Geron Hasanbelliun dhe me ngjarjen. Indrit Beqira ju ka thënë hetuesve se këtë vrasje e bëri Kevin Suçi me disa persona të tjerë, për të cilët nuk ka informacion se cilët janë. Vrasja e këtij objektivi nuk u krye për shkak të ngatrimit të tij dhe përpasoi. Në datë 4/2022, në zonën e Don Bosco's Tiranë, u vra shtetasi AQ
dhe u plagosën 4 shtetas të tjera. Autori kësa ngjarje dyshohet të jetë shtetasi në kërkim KZ, i cili pas ngjarjes është ndihmuar nga të dy vullëzrit për të larguar jashtëtet. Në kamerat e sigurisë që sekuestroi grupi hetimor i policisë së Tiranës, dallohet makina tip Benz E-Class, nga e cila autorët qelluan nga brenda mjetit me breshëri Kalashnikovi. Siç duket dhe nga kamerat, pas të shtënave që zgjasin pak sekonda, makina e autorëve u kthye mbrapsht në rrugën që do çon drejt spitalit ushtarak. Më datë 4 janar 2022, ka ndodhur një ngjarje në Don Bosco, tek lokal Focus, ku është qelluar me armë dhe janë vrarë persona. Kam parë në lajme ngjarjen kundër të tjera, pash nga kamerat, edhe makinën Benz që më kishte sjell mua më parë për të vrarë manecin, dhe që ma mori Kevin pa lajmëruar. E kam telefonuar Kevin direkt, por nuk ma ka hapur telefonin. Nga data 6 janar 2022, më telefonon Kevin dhe më kërkon një test Covidi për të kaluar kufirin. Ja bëj në Durrës tek një laborator që ndodhet në Kënet, në rrugën Vllazërimi. Ja kam bërë dhe ka ardhur për ta marr vetë dhe ka paguar lekët për testin dhe më la dhe mua 50 euro. Kevinin e nxora direkt te ura e Dalanit në Kjom dhe gjatë kësaj kohe e pyeta për punën e Don Boskos. Dhe thash ç'a bëhet, pse u gabua objektivi, se është gjuna se u vra tjetër për tjetër. Më tha u gabua informata. Kur e pyeta se me kë kishte qen ai, nuk më tregoi emër a person, por më tha që ishte dhënë një shumë prej 50.000 euro, dhe Kevinin e mori nga ura e Dalanit, një makin tip Porsche Cayenne, tipi fundit, se topat mbrapa i kishte me viza. Objektivi atentatit në atë ngjarje ka qenë Gerona Sambeliu. Kevin është larguar drejt Kroacisë dhe në dijenin time është takuar dhe me Kasandrin, i cili ka kërkuar llogari për ngjarjen në Don Bosco. Ka komunikuar me mua dhe më ka thënë që të vrisja nipat e Geronit pasi kishin dalë në Astir. Tre javë pas vrasjes së gabuar në Don Bosco, pasi mendoi se ishte larguar drejt Gjermanisë, Kevin Zeneli kthehet në Shqipëri. Vëllezrit Beqiraj dhe Kevin Zeneli Suçi tentuan sërish të kryenin vrasjen e nipave të Geron Hasanbelliut. Ata kishin marrë informacion se nipat e Geronit tashmë qëndronin në një tabakino në zonën e Astirit. Nga hetimet e thelluara në drejtimin e prokurorisë, rezultoi se porositësi i dy vrasjeve të mosipërme është shtetasi KN, i cili është i arrestuar në Belgjikë për një tjetër ngjarje të rëndë. Ky shtetas ka porositur shtetasin KZ, i cili ka paguar dy vëllezrit për krijimin e kushteve për kryerjen e vrasjeve. Në këtë kohë kishte ardhur Kevin nga jashtë dhe u takuam në Durrës dhe u bisedua përsëri për të vrarë nipat e Geronit tek Astiri. Gjatë kësaj kohe i ruajtëm për 2-3 ditë. Ata nipat, ku kemi ardhur me makina me qira së bashku me vllan, të marra po tek Arlindi, ku ja ka mbajtur 2 muaj një makinë Ford Focus të vitit 2010 me targa AB 341DY, makinë që e mora në datë 27 janar 2022, duke i dhënë 100 euro në dorë dhe pjesën tjetër nuk ja kam shlyer më. Pra, më datë 27 janar 2022, kam ardhur në Tiranë dhe ndiqnim nipat tek tabakino dhe Kevin i kishte marrë përsipër detyrën të na informonte për lëvizjet e nipave. Disa herë Kevin i tha që ai është vetëm, por kur kam kaluar me makinë me vllajin, kam parë që ato persona ishin 4-5 dhe rinin jashtë. Kjo tabakino është me emrin Focus. Ndodhet në Astir, Tiranë, përballë lokalit Oslo. Gjatë këtyre ditëve një herë kur ne ishim të vendosur tek fusha e aviacionit dhe prisnim sinjalin nga Kevin që të niseshim, kemi parë që tek zona e tabakinos kalojnë dy furgona të FNSH-s. Dhe kam pyetur Kevin duke i thënë që a ka ndonjë lëvizje dajash dhe ai më ka thënë jo. Të gjendur përpara këtij mashtrimi dhe mosbesimi, i them Kevit që punën t'ia jap dikujt tjetër që ta bëj. Më thotë mirë, jep jani dhe ju do të merrni ndonjë lek, po të mbarojmë punën se u mbarum me ropt. I thoja në vimësi që ja kisha dhënë, por në fakt nuk kisha folur me njerëj. Por e kisha po vetë dhe kisha bërë një plan që të shikoja lëvizjet e Kevit. Duke e provokuar Kevin her pas here, e shikoja me sytë mi që tabakino ishte plot me njerëz dhe i thoja që ata djem po thonë që tabakino ka shumë njerëz e nuk gjuajnë dot. E Kevini e mohonte këtë, duke parë të situatë me dyshime të shumta. I shkëputa lidhjet me Kevin.
dhe nuk i përgjigjesha në telefon. Duke mos ju përgjigjur në telefon, Kevi ka ardhur në Durrës dhe më ka kërkuar tek disa të njohurit e mi. Aty ka kërkuar edhe Kasandri të fliste me miqtë e mi, Krenar Plaku, Armando Daka. Nuk kam pranuar të flisnin me Kasandrin. Më ka thënë që tako Kevin, por e kam refuzuar, pasi dyshoja se ishte person i shitur te Geroni. Sqaroj se në këtë periudhë, Kevin më ka dhënë armë pistolet të llojit XZ me silenciator. U largova nga të gjithë. Gjithëmet arrestorit Gentian Beqira, Gentil Beqira. Ka avokatë në sajtë? Ti i brojtë? Ska? Nuk ka. Një tjetër vrasje për të cilën ka dëshmuar Indrit Beqiraj është dhe ajo e Arben Mërkurit ose i njohur me pseudonimin Maneci. Për të kryer këtë vrasje, vëllezrit Beqiraj u informua nga Kevin Suçi. Ky fundit pasi ishte kthyer nga Kroacia u kishte thënë se kishte marrë një porosi tjetër, atë të vrasjes së Ben Manecit. Për këtë ekzekutim do të pagueshin 150.000 euro. Sipas Indrit Beqirajt, personi interesuar për të vrarë Arben Mërkurin ose Manecin mbante komunikim vetëm me Kevin Suçin. Ai nuk tregon emrin e porositësit, por thotë se i kishin vendosur pseudonimin Katunari. Arben Mërkuri u vra me 18 maj 2022 brenda dyqanit të tij në qendër të Sukthit. Ndërkohë autorët e kësaj ngjarje ende sot nuk janë identifikuar. Kur vjen Kevin nga Kroacia, më tregon që kishte marrë një punë tjetër për të vrarë Arben Mërkurin, por nuk ja dinte emrin dhe i thoshte Ben Maneci. Kemi shkuar disa herë në Sukth, me makina të marra në Meqira, te Arlind Bo, i cili mi sillte pasi komunikoja në telefon me punëtorin e tij, një qeros, që ma sillte makinën ku e doja unë, me një qira prej 20 eurosh. Kevi vinte nga Tirana dhe takoheshim në Durrës tek lokal Fontana, përballë trenit, që e administron një grua me emrin, dhe pastaj do të lëvizim drejt Sukthit, për të parë se ku do të ishte vendi më i mirë të prisnim Benin që ta vrisnim. Shkonim të tre, unë, vllai im dhe Kevi, dhe shkonim në Sukth, dhe na ishte thënë që Beni shkonte dhe rinte në një lokal në Salmone, që e kishin disa nga verju me qira, në zonën e Katun, Sukthit. Kur kemi shkuar në fakt nuk e kemi gjetur, dhe gjatë rrugës që shkonim, na thonin që ai lëvizi. Kjo situatë është në muajin nëntor, të vitit 2021. Në bisedë me Kevin, ai na kishte thënë që për këtë vrasje do të pagueshim 150.000 euro, dhe këto do të na jepeshin pas pune. Personi interesuar komunikonte me aplikacionin Sinjal me Kevin, dhe nga e folur ai patëm vendosur pseudonimin Katunari, dhe dyshoi se ishte i zonës. Ai kishte edhe një person që na informonte në zonë për lëvizjet e Benit, të cilit, me sa kam dieni, ky person është larguar jashtë vendit. Nuk e di se ku është personi që e porositi këtë vrasje, dhe sipas Kevit, Arbeni dyshoi për vrasje të njëjtë afërmin të këtij personi, dhe nga interesimi jon në internet rezulton një vrasje në plazh në muaj qershorkorik të vitit 2021. Dyshuam se ky ishte personi që mund të ishte kushëriri i porositësit. Pra kërkuan që unë të qëlloja ndaj Benit me pistolet, por unë refuzova që të qëlloja dhe kërkova që të më gjente një armë automatik. Nuk ma gjetën automatikun dhe e kam gjetur vetë tek personi Armando Daka, banor në Durrës, në zonën e plazhit, të cilit ja kam marrë pa i dhënë asnjë para. I kam thënë që më duhet për një punë, ku në fakt unë i kam thënë që do qëlloja ndaj Manecit. Armën automatike e mora dhe e kam çuar në shtëpi. Nuk kishte shinjestër se tyta ishte e prerë. Unë nuk qëlloja dot nga motori dhe doja makinë. Më siguruan një Benz E-klas me ngjyrë blu të errët, me targa suedeze. Numrat e targës nuk jam mbaj mend. Ishte ardhur nga Kosova për punë. Këtë makinë na e ka lënë një djalë i panjohur dhe që Kevin fliste në telefon me këta persona që gjetën makinë. Kam ardhur së bashku me vëllain dhe Kevin në Tiranë, ku fjetëm tek banesa e Kevit, e marrë me qiran tek vilat gjermane, në një pallat dhe të nesër me morëm makinën në Sauk, në një rrugë që të çon tek Tegu, diku tek ato mbi kalimet. E morëm makinën dhe Kevin hipi shofer tek ajo makinë, dhe ne lëviznim më para me makinën që Kevi kishte marrë me qira, duke i treguar në telefon gjatë gjithë kohës Kevit se ku mund të kishte policë. E dërguam makinën në Durrës dhe e parkuam jashtë pallatit të sportit, tek parku sportiv.
Tek pallati që ndërtohet një rrugë, i hoqëm targat dhe elam aty. Kevin mori çesin e makinës me vete. Jemi takuar me Kevin ku ai fillimisht shprehu gatishmërinë që të vinte me ne si shofer për të realizuar punën. Pastaj u tëroq dhe më tha mua që i shofer. Nuk gjeta shofer dhe nuk realizova punën. E në këto kushte një ditë Kevin vjen dhe merr makinën pa më lajmëruar mua. E kam telefonuar për makinën dhe më thot që e ka marrë unë me dy shok. Pretendoi se ja ktheu të zotin mbrapsht. Unë e kisha punën e manecit për të realizuar deri në datë 31 dhjetor 2021. Dhe gjatë kësaj kohe e kam ruajtur manecin dhe tek banesa ku ka ndërtuar edhe Big Marketin. Por nuk e kam parë gjatë kësaj kohe. Kam parë vetëm djalin e tij që blinte ilaçe në farmaci. Kevini më pyeti disa herë në telefon se çfarë bëhej andej nga ajo puna, por i kam thënë se nuk e kam parë dhe nuk po e kap dot. Kaloi data 31 dhjetor 2021 dhe më kanë thënë që ishte nga Bureli duke festuar vitin e ri. Bidajer, jesë në mërë me avokatet? Po. Karta e di tu. Në numër një këti mos 0810, 0315, 0215, në kërë të në të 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 Indrit Beqira i ka rëfyer dhe përshidjet e armëve që ka bërë me persona të ndryshëm në Durrës. Tarifat për shidjen e pistoletave varionin më e lira nga 200 euro deri në 1000 euro. Njërën prej pistoletave me silenciator, ai tregon se ja ka shitur një kapteri në Tiranë. Rezulton se ke poseduar 3 pistoleta të dhëna nga Kevin Zeneli, si dhe ke bler një pistolet me parat e dhëna nga Muli, si dhe ke një armë automatik dhe lëndë plasëse Tritol. I posedon këto armë dhe lëndën plasëse? Armën pistolet Grand Power. Ja kam shitur 1000 euro, shtetasit GSH, banues në Durrës, në lagjen numër 6. Personi njohur prej meje prej vitesh, dhe meret me tregti e shet rroba të përdorura. Shitje e cila është bërë në periudhën e vitit të ri. Jam takuar me G. Te kish fabrika e bukës dhe i thash opsionin tim. Dhe ja kam quar dhe i kam marrë 1.200.000 lek. Pistoletën Beretta PX4 ja kam shitur shtetasit AL për shumën 1.400 euro. Edhe këtë arme kam shitur në periudhën e fundit të vitit 2021. Dhe me Armandin jam takuar në Durrës, tek lokali i IB në lagje numër 17. Dy pistoletat e tjera, atë që bleva nga Armandi dhe atë që më dha Kevi, ja kam shitur një kapteri që nuk e njoh me emër, po që ma ka prezantuar një djalë me emrin B, nga Babruja, Tiranë, ku ja kam dhënë për 500 euro, dhe një glok i imitim plus tjetrën ja kam dhënë për 300.000 lek, dhe një glok i imitim. Po s'kanë thonë për mu jo, kanë thonë për vlajnë time për tjerë, s'u si njofë. Po ju akuzuat për grupë strukturarë në herë? Ato jo, unë s'kam lidhje me atë. Po nga që jetoj mi shpi në vlajnë, edhe morën dhe mu për... Vlaj është... Alban Hajdari. Vlaj është i arresuar ndërko? Shumë atë. Po, për 25 ditë ta dojmajmë. Këto dy gloket, i kam shitur një në shijak shtetasit kujtim Deli Alisi, për shumën 400.000 lek, dhe tjetërën ja kam dhënë Alban Hajdarit, për shumën 200 euro. Alban Hajdarit i kam dhënë edhe një ekol, të cilën ja ka marrë po shtetasit Arman Lame dhe pistoletën e sjaruar më sipër me silenciator. Shtetasin kujtim Deli Alisi, e njihja më përpara, sepse ka punuar me rrobat përdorura dhe ja kam ofruar unë pistoletën. Kujtim Deli Alisit, ja kam shitur pistoletën rreth periudhës shkurt mars të këtij viti. Ndërsa Alban Hajdarin e kam njohur më parë pasi ka qenë kryetar shtabi i Partisë Demokratike në Durrës për lagje numër 10. Dua të them se dhe Albanit ja kam shitur armën por në fillim të marsit të këtij viti, ndërsa pistoletën e kol ja kam falur në nëntor të vitit kaluar. Pistoletën e parë që ja kam falur ja kam dhënë brenda në makinën e tij tek lagja numër 10, ku i pranishëm ka qenë edhe vllai im, i cili quhet Gentian Beqiraj. Ndërsa pistoletën e dytë ja kam shitur tek lokali i tij, të cilin e kanë në Curila dhe quhet Varkadin. Automatikun dhe tritolin e dytë i kam të fshehura në banesë, tek bodrumi banesës të futura në dhe, të mbështjella me qese ku aty janë edhe 10 shufra tritol, fishek e kapsolla elektrike 5 copë. A keni leje nga organet kompetente për mbajtje arme zjari? Nuk kam leje nga organet kompetente. As një provë, është i gjithë një serial
me puntata ku asnjëra nga puntatat nuk ka një pikë takimi as në hapësirë dhe as në kohë. Pra nuk ka provat mjaftueshme për krim të organizuar. Jo, por as dhe provat mjaftueshme për të marrë akuzë të tillë secili nga shtetasit. Për mua si avokat, për klientin nuk ka asnjë lloj prove. Ka prova që paraqitur nga prokuroria për arrestimin e tyre. A kishte prova konkrete? Vetëm thënie të dy personave që janë të arrestuar dhe që vetë ata e pranojnë se nuk kanë lidhje me ne.